Është inauguruar projekti madh i lagjes së lumtur i cili është mbështetur nga qeveria e Kuvajtit. Në objekte do të përfshihen të gjitha kategoritë të cilat do të kenë shkollën profesionale si mundësi e vetpunësimit, edukim për kujdesje ditore për fëmijët jetim dhe nënat vetushqyese, për personat me aftësi të kufizuara, gratë që janë viktima të dhunës në familje e të tjera. Në këtë rast, kryetari në detyrë Lutfi Aziri tha se ky është një nga programet më të mëdha dhe më unik që ka Gjilani, për të cilin është jashtëzakonisht krenar. Kategoritë që po flasim dhe për cilat është bërë ky projekt, dëshirojmë edhe një herë na mentjuin me falënderu qeverinë dhe donatorin kuvajtian i cili bashkëpunim me komunën ka realizu këtë projekt dhe bashkëpunim me cilin do të funksionalizohet. Donatorit dhe administratë are do të funksionalizohet të nësi dhe do të bojnë popullume edhe me njerëz edhe me skemën e vetë punësimit këtë lagje tashme të ndërtuar komunën tonë. Në këtë ngjarje ka folur edhe Nazife Jonuzi nga OJQ Liria, duke theksuar nevojën dhe rëndësinë e këtij kompleksi. Sejmorët janë shtëpia cila strehon viktimat e dhunës familje, siç e shpreh edhe siç tha edhe kryetari. Është shumë e rëndësishme, domthonë bashkëpunimi me komunën deri më tani që kemi pas, falënderit shumë për kryetarit të komunës, besoj që në të ardhmen këto shtëpi do ta kenë infrastrukturë më të mirë edhe do të mundsojmë një mirëqenie më të mirë për gjithë ata njerëzve ajo kategori që është e ndihshme shoqëni. Ndërkaq Fatmir Shurdhani, menaxheri Hendikos dhe Bajram Svaiu, drejtori i shoqatës së personave të verbër, e kanë falënderuar kryetarin Aziri për mbështetjen e madhe që u ka ofruar këtyre kategorive. Kategoritë më të ndihshme të shoqërisë ka bërë shumë, jo vetëm këtë hapësirë e cila ka qenë një therrisht, është bërë me këto ambientet shumë të nevojshme për personat me aftësitë kufizuara, për kategoritë të tjera të shoqërisë. Dhe tani ne duhet të vazhdojmë me punë, me angazhime dhe të i bëjmë bëshllakun në këto objekte të mos i lëmë të anashkalume ose të ngelin kështu që janë të zbrazë. Ndryshe ndërtimi i projektit të lagjes së lumtur kap koston e mbi 2.3 milion dollarësh.